Drit. Radhën e kanë nga skuadra jote për të kënduar e vetmja që kanë ngelur, Semi Jaupaj. Je gati? Mira përgjigje më vjen në mend t'ia them pyetjes tuaja, nuk janë televizive. Absolutisht janë televizive. Megjithatë, s'ka problem. Dukeni që s'njihni mirë. Un vazhdoj në Teatrin e Operës Kras rolit solistit baritonit, më kanë kërkuar edhe në balet, po nuk do të shkoj. Ta dish. Semi Jaupaj, gati për të ardhur në skenë me njerë pas klipit, e shohim bashkë. Se si bom duket vetja të shi, në një takim me prind, alin takim shumë me bashkëshort. Me bashkëshort. Bokun s'na ke sel njerë, vetëm sonde u bërëm bartë me asilësh. Apo boku s'ka dash vi vetë. Në dhe s'kam dash vi vetë. Se, me ndoje që po quet si ndërhyrja, variant janë në ledhi. Djeki po këto pomi, unë po i shohë për herë të parë, në fakt. Jo, i kam parë, i kam parë. Jo, unë po i shohë për herë të parë. Në në ka qenë që punë vetëm, një farë mënyret. E kemë bështet nga larkë, për këtë jam i sigurët. Normalisht që edhe unë kam pasë shumë emocion, po nuk kam dashtë i prish punë. Se kam vërë shpesh herë që identifikohet me emrin tim, atë emrë që unë kam krijuar dhe po. Përveç ndimës kam pasë gjithmonë frikë se i bëj keq, edhe normalisht që mentalitet ekziston që se është bogu, domethënë dhe në një farë mënyrë jam shumë i kënaqur që është vetëm dhe tregoj atë që di të bëj vetëm dhe forcën e vet. Sa më lart në sensin që unë mos të ndiqem nga emri Bojkeni dhe Bojkeni nga imi, domethënë ti jemi të dy të ndar, se jemi bën muzikën e saj, Bojkeni bën vetën, pastaj takohemi në shtëpi të dy të lumtur. Ato mund të përputhen, dhe diku mund të përputhen, por që mos i ishim punë njëri tjetrit. Çdo vojë se kam pas fiksim që të kem të paktën në grup një personazh, një konkurrent tek i cili të arrij sa do pak të shpalos dhuntin time, ti je dikush do të thonë si sfungjeri, ti je di mirë që thithi edhe ketë çat thot. Ditëm që Semi është ajo këngëtarja që unë vetë ndosha me një egoizm theksuar kam kërkuar ti jap me ngulm gjithmonë vetëm materialet të mëdha. Normalisht që edhe këtë rallë vjen me një ndër hitet më të mëdha të Michael Jacksonit që kur ishte fëmi, një këngë e cila është trajtuar shumë herë dhe në shumë mënyra të ndryshme, dhe unë them që Semi tashmë e ka marrë rrugën e këngëtares të afirmuar. Kam shumë besim tek Semi sepse e njoh më së miri dhe në javën e javë ajo po arrin të plotësoj atë çfarë unë kërkoj nga një vokal dhe nga një talent i tillë. Kjo është një fazë shumë e rëndësishme pasi ajo për cilën deri tani kemi luftuar, më në fund erdhi, përballja me publikun është më kryesorja. Pasi trajnerin e njeh shumë mirë dhe deri tani ka pas preferuar të tyre. Tani dua të shoh se kë preferon publiku vërtet. Një gjë tjetër që më intrigon është përballja me konkurrentët e tjerë jashtë skuadrës.
Semi. Ovacione për Semi. Madje edhe një ngritje një këmbë nga ana e trajnerëve. Kiç kiç. Çfarë mendon Elsa për ty? Elsa po e nis nga ty. Semi ka qenë eksplozive sonte. Ka qenë fantastike. Besoj se kjo është për mua që nga fillimi i rrugtimit tënd në Voice of Albania, sonte ka qenë më e plot se kur emocionalisht. Ka qenë e mbushur. Sigurisht teknikisht ti je gjithmonë perfekte, por sonte kishte diçka më tepër, diçka më tepër, një intrig brenda një, nuk e di. Diçka kishte ndodhur me ty. Sonte ke qenë eksplozive. Mua më ke rënqetur mishin. Bravo Sem. Anna. Sem, e din që unë e du fort. Komplimente Sidit, asnjëherë s'kam dyshu në nuhatin profesionale dhe artistike të Sidit. Sepse Sidi kur ka një material të mirë për të punu, ai nuk e mëson, po e jep edhe shpirtin. Kështu që Semi, ti sonte ke qenë fantastike. Deri tani. Po, sepse po më thoshtë e Sidi, një gjoje, Semin, sa ton është kënga, prap, një ton Sidi. Bravo! Kenti. Ledion, këtu në Voice, kur dëgjojmë ne, sidomos në trajner që jemi të firëm për me vlerësu, ka njëherë veshin a lollët edhe në mërzitët, edhe fillojmë me dëgju shumë teknikë, edhe ja nisim edhe nuk fokusohemi shumë të ajo që ka ku du të më fokusu, që është dramaturgia e kongës, do me thonë, apo emocioni që kanë këtore e jepë. Mu, kjo ka qenë një për i performansave, ku totalisht kom qeni ka plum prej vokalit. Super, shumë mirë. Bravo. Padrish publiku është duke votuar, sidoqoftë ka nisur një lloj debati që na ka shoqëruar sidoqoftë edhe gjatë javëve më herët si dritë në Facebook sa i takon faktit në duhet apo jo të jenë pjesë e talent show-t, artistë si Semi apo Megi që kanë patur raste edhe më herët që dalin në skena të mëdha dhe në një sens të njihen nga publiku, pra a kanë një kështu a mund të jenë në një start baraz me të tjerët që janë më pak të njohur? Atëherë, në qovë se duhet i referojemi po patentës e Voice-it që për herë të parë u bën Holland dhe pasaj e mori direkt rrjeti Amerikan ku normalisht e njohu maksimumin e ti Voice-i, në qovë se do të donin të futeshin gjithë dhe të shikonin në Wikipedia emrat, po them vetëm të atyre pjesëmarrësve konkurent në sezonin e parë, do të qofin që gjysma dhe më tepër janë producent, janë artist të afirmuar, artist me qindra mijar kopje disje të shitura. Thjesht është shumë e drejtë që të përdoret si një katapult, të bësh i famshëm në më pak kohë dhe tek e fundit të marrësh dhe atë pahun asaj shkollës që ne tentojmë ne të katërt t'japim. Okej. Okay. Shiqë, thuaj që do të thotë që je duke shkruar një status në Facebook, hyr dhe në Wikipedia, thuaj informohu për këtë pjesë tjetër. Ledion, më fal, edhe një gjë. Si di foli vetëm për Voice të Amerikës. Po edhe në Britani. Një gjë e tillë, është edhe në Britani, është edhe në Amerikë. Më fal, në Gjermani. Në Gjermani, kon fundit se unë e përcjell edhe Voice-in e Gjermanisë. Është një djalë i cili këngën më pak të klikuar e ka dikun te 5 milion klikime. Dhe ai është pjesë e Voice-it. Dhe unë nuk e kam pa që është diskutu ndonjëherë në ato rrjetet sociale gjermane që pse ky merr pjesë. Jo, është mirë në një sens të diskutohet. Voice-i është i hapur për të gjithë. Exact. Nuk ka kategori se kush hyn dhe kush nuk duhet hy. Voice-i është për të gjithë. Të vinë të gjithë, ja për skena, vojrum. Koment ju për Semin, për para se ta dërgoj në Voice Room. Miftof e emocionet, tash, miftof jo, emocionet. Jo, e dikse, sepse jemi live dhe gjërat komentohen dhe është mirë natyrisht që përsa ko ka njerës që kanë një mendim, ti balafaqojme dhe me të kundër të nëse. Ora është 11 po 14 minuta me që jemi live, se më kërkohet herën tjetër për orën. Po, ke marrë dhe orë, sot. E kisha dhe herën tjetër më burë, pëse do me më zhdesh nga gjdo atrib...
Ke mundësi, çdo aksesor të më mahesh. Tashi. Ja, mirë, mirë. Mler, hat lutem, mballet e mia. Kjo faculeta këtu sot është tepër e mirë, shumë seksi, ha. Aha. Shumë, po më ne ajetu e përdora vetë për dukurën. Ma thoni këtë fjalën sonde një herë për Belin, një herë për faculetën, po. Një herë për hasret kena më për hasret. Po, po, o haver. Ti e din që du shumë. Si di për Semi. Edhe unë aty. Atëherë, Semi, unë e kam thënë dhe herë tjera, teknikisht nuk kisha që me realizu me Semin, sepse ajo është e bërë tashmë, teknikisht. Thjesht mund luaj qik me dinamikat, thjesht për ta uzuj qik ku më fort, ku më let, po ajo është absolutisht e realizuar. Puna ime më e madhe ka qenë në ana psikologjike. Dhe më thanë, thjesht binjakzimi me materiale që do i pëshin në rrugës. Sonde, ashtu si që thanë dhe mishë mi dhe i falenderoj për këtë, ka qenë në kulmin e sajtë, pakten sa e njohë unë në këto muaj. Mund t'isha të regu shumë i hapur me thanë, nuk i du ma gja Voice-it me këtë performansi ka bërë Sonde Semi. Dhe, për mu ka qenë absolutisht kulm për te. Okej. Falenderoj shumë. Semi, nëse... Do ne dashini në finale, atëherë dërgoni emrin e saj, Semi, në 55-099 nëse na ndiqni nga Kosova, apo 56-666 nëse na ndiqni nga Shqipëria.